Unë jam i Alisë, Alia është i Musës, Musa është i Sefës, Sefa është i Ibishit, Ibishi i Ahmetit, Ahmeti është i Bilalit, Bilali është i Osmanit, Osmani është i Palit, Pali është i Gjonit, Gjoni i Micit, Mici i Rokit, Roki është i Zeusit, Zeusi është i Prometeut, Prometeu është i Hikmetës. Edhe pikë. Veç shno është jena, veç netën ta kena. Edhe qëlla të kam, më hina për filmat Serbisë, se këtë për Serbisë i ki këto. Majmun! Te du më kallëzosh më pikujimi. Ha? Gjibo është lëshka gjisë. E kum bo testin e ADN-s. Ka? Testin e ADN-s. Mu je smundi një se ma gjenë? Nuk be, kështu test për qejf. Aha, a gjo kjo? Kjo ta kallzon gjenetikën e trungut familjar e ne të kallzon sakt pi ka jena ne. Po ne pi Tetove, jemi fshati Gjipqisht. Po ama kjo thot tjetër sen. Kjo kallzon e ne shkon një 100 gjenerata tërma. Po, a? Haj shefe çile pak. A je i sigurt? A be çila e i sigurt, çile. Don ta shofsh? Po, do ta shof. Hajde, bismillah. 12% italian, Po? 3% grek, 2% bullgar. Pjesa tjetër është sagllam 100% shqiptar. Prejt, prejt, 2% bullgar. Nuk kemi kërkon bullgari rin kjo. O, një baxhi baba, kjo thot, nuk jam të thonë unë, të më mbërtet mu. Ja, ja, 16% irlandez. Ne irlandez. Ja, kjo është edhe një shaka e madhe është. Pa, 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 pa. 40% Ballkan, 7% kinez. Mshile se kur të ta zavejti një, mshile. 18% afrikan. Po ne pllat bardh si fdora ime për fara afrikani, gjithë. Ta i mundush se je i bardh, e disa i zi je. Po ti bistik fa. Veç pak, 7% majmun. Abdurrahim. Abdurrahim. Shaka kja, kjo e funit shaka kja që baba. Po, a? A me afrikanin? No, kjo me majmunin kja shaka. Aha. Në të ka Abdurrahim. Se me të zavejt halis një si duhet qau, të ka kushi ketë kafteret ka kushi. A do të kallzoj kushimin e? Ani. Gjo të ka, në gjo merë gjithë thëllë. Dy pika. Unë jam i Alis, Alia është i Musës, Musa është i Sefës, Sefa është i Ibishit, Ibishi i Ahmetit, Ahmeti është i Bilalit, Bilali është i Osmanit, Osmani është i Palit, Pali është i Gjonit, Gjoni i Micit, Mici i Rokit, Roki është i Zeusit, Zeusi është i Prometeut, Prometeu është i Hikmetës. Edhe pikë. Veç shno është jena, veç netën ta kena. Edhe qëlla të kam, më hina për filmat Serbisë, se këtë për Serbisë i ki këto. Majmun! Te du më kallëzosh më pikujimi. A është gjithçka në rregull, fal?